Në kuadër të rubrikës sonë javore Avokati në studio, sot do të flasim sa i përket kompenzimit të dëmit si pasojë e aksidenteve në komunikacion bashkë me avokatin Dardan Murina. Zotri Murina, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesën, mirë se gjeta. Është kënaqësi si gjithmonë. Atëherë, po fillojmë flasim se çfarë nënkupton fillimisht kompenzimi i dëmit si pasojë e aksidentit dhe a është e rregulluar me ligj në Kosovë? Po, faleminderit. Sa i përket çështjes së rregullimit ligjor, po është e rregulluar kjo fushë me ligjin në Kosovë, gjithsesi me rendin juridik, sa i përket ligjit të sigurimit të detyrueshëm nga autoburgjesia, po ashtu edhe me ligjin për marrëdhënie të detyrimeve. Kompenzimi i dëmit nënkupton një caktim i shumës të hollave në emër të dëmit, qoftë moral apo material, i cili pson një person në rastin e aksidentit. Po ashtu mund të jetë edhe zvoglimi i pasurisë nga pasojat që rrjedhin si pasojë e një aksidenti komunikacioni rrugor. Dhe a është e rregulluar me ligjin e Kosovës? Si është e rregulluar, themi kështu më mirë? Faktikisht çështja e kompenzimit të dëmeve është e rregulluar me ligjet përgjithshme, po ashtu edhe me një ligj të veçantë, gjithsesi me ligjin për sigurimin e detyrueshëm nga autoburgjesia. Ky ligj, domethënë, është nxjerr nga Parlamenti i Kosovës me qëllim të lehtësimit edhe të procedurave sa i përket kompenzimit të dëmit si pasojë aksidenteve. Ka parapo të drejta dhe detyrime si nga kompanitë e sigurimeve që veprojnë në tregun e Kosovës, sa i përket aspektit të lëshimit të polisave të sigurimit të detyrueshëm që kanë të bëjnë me mjetet rrugore. Po ashtu, bazë kryesore është ligji i marrëdhënieve të detyrimeve që përcakton llojet dhe lartësinë e kompenzimit të dëmit si pasojë e një aksidenti rrugor. Kuptoj, edhe pakës më parë, do më thëna të reguat se qëfar në nënkuptojnë kompenzimi dëmit si pasojë e aksidenteve. Por tani do të flasim sa i përket asaj se kush ka të drejtë në kompenzim dëmit si pasojë e aksidenteve? Po morëm një shembull konkret, me rastin e një aksidenti komunikacioni rrugor, personi që ka shkaktuar aksidentin është i vetmi person që nuk ka të drejtë në kompenzim dëmi, ndërsa shoferi i automjetit tjetër në këtë rast dhe pasagjerët e shoferit që është shkaktari i aksidentit, po ashtu edhe pasagjerët e shoferit i cili nuk është shkaktari i aksidentit, kanë të drejtë në paraqitjen e kërkesave për kompenzimin e dëmit. Qoftë material, që është pjesa e dëmit në automjet zakonisht është shkaktuar, qoftë pjesa e dëmeve jo materiale si pasojë lëndimeve trupore që mund të psohen në një rast aksidenti. Kuptoj dhe. Cili është tani roli i kompanive të sigurimit dhe byrosë kosovare të sigurimeve në rastet e tilla? Përveç aspektit dhe rolit që bartin në vete, unë du t'i referuam rolit të sigurimit, qoftë detyrueshëm, qoftë sigurimit vullnetar, po ashtu edhe më tej, pas shpjegimit të aspektit të rolit kompanisë, do të lëshohemi edhe te çështja e rolit byros. Kompanitë e sigurimeve si institucione financiare që menaxhohen dhe mbikëqyrohen nga Banka Qendrore e Republikës së Kosovës kanë një rol aktiv në pajisjen apo lëshimin e policave të sigurimit të autopërgjegjësisë për mjetet rrugore, qoftë automjete, qoftë mjetet e punës, për personat të cilët lëvizin në rrugë. Roli tyre është që me rastin e një aksidenti rrugor, personat të cilët psojnë dëmën nga aksidentet, polisa apo kontrata e sigurimit, të jetë bazë për paraqitjen e një kërkese pranë kompanisë ku automjeti si shkaktar e aksidentit ka shkaktuar dëm, qoftë material, qoftë dëm si pasojë e ndonjë lëndimi. Po flasim për fajtorin në këtë rast. Pjesa, do më thënë, fajtori i aksidentit është gjithëherë një person i cili ka të siguruar automjetin e tij apo mjetin e punës në një kompani të sigurimeve, pa marrë parasysh të cila kompani të cilët veprojnë në tregun e Kosovës, dhe ajo policë, ajo kontratë e sigurimit që nëse shtetar jemi të detyruar ta kontraktojmë pra një kompanie, ajo policë në rast eventual të ndonjë aksidenti i mbulon të gjitha dëmet që psohen ndaj mjetëve apo personave.
po roli i Byrosë Kosovare të Sigurimeve? Përveç roleve tjera që ka, do më thënë, Byroja Kosovare të Sigurimeve, roli ky është në aspektin e çështjes së aksidenteve rrugore të trafikut, është mbulimi i të gjitha dëmeve që shkaktohen nga mjetet e pasiguruara, mjetet e paidentifikuara dhe shkaktimi i aksidenteve dhe dëmeve nga mjetet të cilët kanë polisa të sigurimit kufitar. Tash kemi rastin konkret, është koha e verës dhe gjybegjit janë në Kosovë, ata janë të detyruar që të pajisen me polisa të sigurimit kufitar, se në rast aksidenti, atëherë Byroja Kosovare e Sigurimeve i mbulon të gjitha dëmet që mund të shkaktohen nga ana e tyre. Kuptoj, dhe tani, sa është minimumi dhe maksimumi, zotri Morina, i kompenzimit për një ngjarje siguruese? Po, në aspektin e monetar, do më thënë, minimum të përcaktimit të kompenzimit nuk ka. Varësisht nga aspekti i dëmeve që pësohen, mund tjetë edhe kriterë për përcaktimin e minimumin. Ndërsa maksimumi i kompenzimit është i përcaktuar me ligjin për sigurimin e detyrueshëm nga autopërgjegjësia dhe janë të kategorizuara me ligj dy aspekte. Aspekti i kompenzimit të dëmeve në persona, si pasojë lëndimeve, që maksimumi i kompenzimit mund tjetë deri në 1 milion euro, pa marrë parasysh sa persona janë të dëmtuar apo të lënduar, ndërsa të aspekti i mbulimit të dëmeve në pronë apo dëmeve materiale që me i quajmë, është në lartësi maksimale deri në 200.000 euro. Po ashtu vlen potencohet fakti se në rast se aksidenti shkaktohet me autobus apo me mjetet e transportit që bartin substanca të rrezikshme, atër në kuadër të ligjit për sigurimin e detyrueshëm nga autopërgjegjësia është përcaktuar se maksimumi i kompenzimit do të jetë dyfishi i paraqitur i shumave që veç u përmendën, do më thanë të personat, dyfishin është 2 milion euro i bjenë, ndërsa të pjesa e dëmeve materiale që i bjenë në shumën prej 400.000 euro. A trajtohen shpejt rastet e tilla? Nga ona kompanive të sigurimeve dhe nga ona Byrosë Kosovare të Sigurimeve, është paraqitur që trajtimi i rasteve, fal. Po patjetër. Është paraqitur që trajtimi i rasteve të filloj në aspektin kohor me paraqitjen e kërkesës pranë kompanisë apo pranë Byrosë Kosovare të Sigurimeve. Ligji për sigurimin e detyrueshëm nga autopërgjegjësia dhe rregulloret e nxjerrura nga Banka Qendrore e Kosovës kanë përcaktuar afatet e trajtimit të kërkesave. E marrim shembull trajtimi i kërkesave të dëmeve materiale në automjete nga ana e kompanive të sigurimeve ka afat të përcaktuar nga momenti i paraqitjes së kërkesës, afatin prej 15 ditë, afat të trajtimit dhe pagesës së dëmit, në qoftë se dokumentacioni është i kompletuar dhe në rregull. Ndërsa sa i përket dëmit material dhe jo material si pasojë lëndimeve, atëherë ky afat do të jetë në afat prej 60 ditë, prej ditës së paraqitjes së kërkesës. Këto afate janë afate të përcaktuara vetëm tek paraqitja e kërkesave ne si e quajmë procedura administrative pranë kompanive të sigurimeve dhe pranë Byrosë Kosovare të Sigurimeve. Numri i rasteve të aksidenteve në këtë 6 mujor në Kosovë është rritur fatkeqësisht dhe unë do doja që të flasim, na tregosh më detajisht procedurën e kompenzimit të dëmeve në rastet e tilla, zotri Morina. Po, doja që të na tregoni hap pas hapi këtë procedurë. Po, morëm një shembull konkret, ka ndodhur një aksident trafiku me datë 1 qershor, po. Si shembull e morëm. Dhe në atë aksident trafiku janë dëmtuar automjetet e përfshira në aksident dhe janë dëmtuar 2 apo 3 persona. Momentin që shkaktohet një aksident, janë dy mundësi. Në rast se nuk ka lëndime trupore të personave në atë ngjarje, procedura e marrëveshjes apo zgjidhjes së kontestit të këtij aksidenti mund të bëhet edhe përmes personave të përfshirë në aksident, duke plotësuar dhe nënshkruar raportin evropian të aksidentit, ku nuk ka detyrim policia të paraqitet në vend ngjarje. Plotësohet raporti evropian i aksidentit, shkëmbehet dokumentacioni i automjetit dhe dokumentacioni personal i pronarëve dhe shoferëve eventual që mund ndryshojnë dhe përfundon si procedurë e kompletimit të dokumentacionit.
nëse ka lëndime trupore apo dëmi material është më i madh se sa mund trajtohet përmes një raporti evropian që në praktik është trajtuar nga ana e kompanive të sigurimeve që dëmet mbi shumën prej 500 euro, atëherë duhet të jenë dëmet të cilat trajtohen nga policia e trafikut e jo nga personat të cilët janë përfshirë në aksident. Në rastin e njëjtë, nëse ndodh që ka dëme materiale dhe lëndime trupore nga aksident, atëherë duhet patjetër që të paraqitet policia dhe të zhvillojë procedurën që kanë. Në moment që kompletohet dokumentacioni, ai dokumentacion me një kërkesë qoftë private prej personave, qoftë me angazhimin e një avokati, paraqitet pranë kompanisë përgjegjëse. Kompania përgjegjëse është kompania e shkaktarit të aksidentit. Sa i përket dëmit material, është procedurë që nëse dokumentacioni është i kompletuar dhe i rregull, atëherë kompania ka të angazhuar inxhinier, qoftë komunikacionit, qoftë makinerisë që bëhet plotësimi i dokumentacionit dhe evidentimi i dëmit. Në qoftë se kemi të bëjmë me dëme jo materiale si pasojë lëndimeve, prapë kompanitë e sigurimeve kanë të rregulluara një strukturë organizative që kanë gjithë profesionist, qoftë ligjor, qoftë fushave të ndryshme, këtë rast edhe mjek, për përcaktimin e llojit dhe natyrës së dëmit sa i përket lëndime eventual që paraqiten nga ona e personave. Sigurisht, dhe a ka ndonjë kriter për kompenzim dëmi pranë kompanive të sigurimit apo qoftë edhe prej birosë kosovare për kompenzimin e dëmeve? Me qenë se Banka Qendrore e Kosovës është mbishyrësa, regulator i kompanive të sigurimeve, Banka Qendrore e Kosovës, me bazë ligjin për sigurimin e detyrueshëm nga autopërgjegjësia, kanë zgjedhur rregullore të veçanta dhe udhëzime administrative, mirë po rregulloret kanë përcaktuar procedurën e trajtimit të kërkesave, po ashtu edhe kanë përcaktuar edhe pjesën e procedurës së kritereve për kompenzimin e dëmeve në këtë rast materiale në automjete apo edhe pjesën e kritereve sa i përket kompenzimit të dëmeve jo materiale si pasojë e lëndimeve trupore. Dhe cilat janë llojet e kërkesave që mund të paraqiten pas një trafiku, pas një aksidenti trafiku? Në pyetjen paraprake të çështja e një procedure, pak a shumë edhe e elaborova edhe llojin e kërkesave, po e elaboroj edhe tash. Kërkesat mund të jenë të ndryshme, varësisht nga ngjarja siguruese që ka ndodhur, edhe mund paraqiten kërkesa, po zakonisht edhe ligji i marrëdhënieve të detyrimeve që një janë dëmet zakonisht që pësohen si dëmet materiale dhe dëmet materiale dhe jo materiale si pasojë e lëndimeve. Mirë po, ligji për sigurimin e detyrueshëm nga autopërgjegjësia, konkretisht ligji marrëdhënieve të detyrimeve, ka parapar llojin e dëmeve që mund të jenë domethënë të paraqitura apo kërkesa, të cilat mund t'i drejtohen kompanive të sigurimeve qoftë drejt për drejt apo përmes edhe përmes rrugëve gjyqësore. Gjë që tani në Kosovë shumica apo një numër jashtëzakonisht i madh i rasteve të aksidenteve të komunikacionit, sidomos ato me karakter më serioz, gjithsesi dëmet materiale në automjete që janë me shuma apo dëme më të mëdha, e sidomos të çështja e dëmeve jo materiale si pasojë e lëndimeve. Një numër jashtëzakonisht shumë i madh i kërkesave nga ana e palëve i drejtohen gjykatave. Për shkak se kriteret të cilat aplikohen nga ona kompanive të sigurimeve, edhe unë si avokat, po edhe kolegë tjerë, konsiderojnë që janë kriteret e ulta për kompenzimin e dëmeve. Nëse morëm si shembull edhe kriteret cilat aplikohen edhe në shtetet e rajonit. Janë të ngjajshme? Parafërsisht janë të ngjajshme, mirë po konsiderojnë që të në Kosovë janë më të ulta. Okay. Për disa kategori po flasëm, për disa kategorit e dëmeve. Sidomos për kategorit e dëmeve, si pasojë lëndimeve më serioze. Së sa i përket çështjes së dëmeve materiale, konsideroj që kompanitë e sigurimeve ndoshta ndonjëherë mund të jenë jo të përgjegjshme ndaj kontraktuesve, siç është shembull se
mundësi për evitimin e dëmit edhe kërkesa për kthimin në gjendjen e mëparshme. Jo çdo herë aspekti monetar mund të jetë kërkesë palës së dëmtuar. Shumica e personave zakonisht i drejtohen kompanive të sigurimeve dhe kërkojnë nga kompania sigurimeve që automjetin e dëmtuar ta kthejnë gjendjen e mëparshme. Kompanitë e sigurimeve kanë të kontraktuara autoservise, të cilat punojnë me një kontratë bashkëpunimi me kompanitë e sigurimeve në këtë rast. Dhe në moment e shkaktimit të një aksidenti rrokor, zakonisht kompanitë e sigurimeve i referojnë tek autoserviset të cilat kanë kontrata bashkëpunimi. Mirë po konsideroj që në bazë edhe të asaj se ne merremi çdo ditë me këtë çështje, janë pak a shumë shkelse ndoshta apo jo kriteret të mjaftueshme për kompenzimin e dëmeve, sidomos në kohën e fundit ku inflacioni është jashtëzakonisht shumë i madh, ndërsa kriteret kanë mbetur të njëjta dhe nuk kanë ndryshuar apo nuk janë negociuar fare për ndryshim. Pse nuk bëhen këto lloj ndryshimesh? Pse nuk merret një iniciativë që të ndryshohet tërësisht? Meqense ka shumë rëndësi kjo. Unë konsideroj që aktor kryesor në ndërmarrjen e veprimeve janë vetë ato kompani, të cilat kanë aspekt kontraktual, kanë marrëdhënie kontraktuale. Unë nuk kam informacion të saktë se cila është arsye pse nuk e ndërmarrin ndonjë veprim, ndoshta mund të jetë edhe fakti se meqense tregu është i hapur, ka shumë kompani të cilat veprojnë në Kosovë. Mund të jetë edhe frika e eventualisht ndonjë paralajmimi për shkputjet kontrollës apo diçka kësaj. Mund të jetë diçka pra e ngjajshme. Dhe çka ndodh nëse kompania e sigurimeve që ka polica aktive falimenton? Kush përgjigjet për dëmet ndaj palëve të caktuara? Është rasti më ndoshta mund të themi më pak i favorshëm apo më pak i mirë që mund të jetë tek palët e dëmtuara. Nëse kompania e cila do të jetë përgjegjëse për kompenzimin e dëmit shkon me falimentim gjithsesi në likuidim. Në Kosovë momentalisht është në fakt janë dy kompani të cilat kanë falimentuar. Njëra është në fakt të dyat janë në procedurën e likuidimit apo shpërbërjes. Këto kompani me qenë se BÇK-ja apo Banka Qendrore e Kosovës për themelimin apo hapjen e një kompanie për veprim në tregun e Kosovës ka kriteret cilat i përcakton se cilat janë kriteret e fillimit një pune. Një ndër kriteret është edhe caktimi një shume e cila është në shumë prej 3 milion euro për fillimin e një punës. Është një shumë një lloj garancioni se në rast se kompania sigurimeve shkon në procedurën e falimentimit apo likuidimit, të jetë një bazë për kompenzimin e dëmeve nga polisat potencialisht aktive që mund të jenë në treg. Rastin e fundit e kemi kompaninë e sigurimeve Kosovare, e cila ka falimentuar, gjithsesi është në procedurën e likuidimit. Kjo kompani, momentin e falimentimit, gjithsesi likuidimit, Banka Qendrore e Kosovës cakton një person likuidator për ndërmarrjen e të gjitha veprimeve juridike me qëllim të përmbushjes së detyrimeve ndaj palëve me interes që kanë kërkesa nga kompania konkrete dhe shpërndarjen e mjeteve të cilat janë të rezervuara apo mjeteve që janë të mbledhura nga policat e shitura, po ashtu edhe përfshihen edhe asetet të cilat janë kriju nga ona e kompanive të sigurimeve. Te këto raste, kompania sigurimeve në likuidim përmes likuidatorit cakton një komision i cili i trajton kërkesat nga fillimi dhe i jep ofertat mbi bazën e kritereve të cilat janë në fuqi, mirë po duke aplikuar potencialisht faktin se në rast se kërkesat janë më të mëdha se sa vetë vlera e pasurisë që ekziston te ajo kompani, atëherë aplikohet edhe një që e quajmë një minus koeficient në kompenzim. Në rastin e njëjtë te kompania në fjalë që përmenda nuk ka përcaktuar koeficient për shkak se vlera e asetit dhe pasurisë është në fakt e barabartë me vlerën e kërkesave që janë të parashtruar. Mirë po,
ky është fakt që ato janë bërë barazime, apo janë më të vlera, vetëm mbi bazën e kriterave të cilët janë të përcaktuara nga Banka Qendrore e Kosovës. Gjë që shumë klientë që edhe përfaqësojnë unë, në shumicën e rasteve nuk pajtohen me kriteret e përcaktuara, kërkojnë më shumë kompenzim se sa ka ndodhur. Gjithsesi, se sa është ofruar si pasoj e ose pas trajtimit nga ona e kompanive sigurime. E në rastin e njëjtë, nëse për shembull një procedurë pas trajtimit kërkesë nga kompania përfundon me gjykatë, atëherë gjykatat aplikojnë dhe përdorin ligjin për marrëdhëniet e detyrimeve dhe vendosin një bazë mbi bazën e praktikës gjyqësore, varësisht si satisfaksion, varësisht nga dëmi i pasuar. Gjë që është me dallim nga kompanitë që japin oferta, diku ndoshta 100% më e madhe oferta në gjykatë përmes qoftë përmes arritjes së marrëveshjes gjatë një procedure, qoftë me vendimin e gjykatës. Zotri Morina, është një temë vërtet e gjerë, për cilën na duan më shumë minutat për diskutuar, por kjo ishte koha të cilën ne e kemi përcaktuar për realizimin e kësaj bisede. Unë falenderoj shumë për të gjitha këto informacione që ndahet me ne dhe këta shenjë bujt shumë që morët, në mënyrë që edhe audienca publiku të kuptojë më shumë rreth kësaj teme të cilën ne vetë e trajtuam sot në emision. Faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi. Kënaqësi ishte edhe për ne. Të dashur miq, në kuadër të rubrikës Sonja Vore, pra diskutuam sa i përket kompenzimit të dëmit si pasojë e aksidenteve në komunikacion, bashkë me avokatin Dardan Morina. Kemi edhe një bisedë për të realizuar dhe materialet shumëta për të transmetuar po ashtu, por fillimisht le të shohim ofertat e miqve tanë Faris.